Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Sot me mua në studio është zoti Kresnik Çollaku, ish zëvendës ministri i jashtëm. Zoti Çollaku, mirë se erdhët në studio. Faleminderit juve për ftesën. Do doja të anisa më njëherë me zhvillimin e sotëm. Komisioni Evropian ka rekomanduar Parlamentit Evropian dhënien e statusit të vendit kandidat për Shqipërinë. Si komentoni këtë zhvillim? Është një lajm i mirë, jashtëzakonisht i mirë dhe i rëndësishëm për Shqipërinë. Vetëm është një e vërtet mbrapa kësaj historie. Në fakt, ky është rekomandimi i dytë që jepet për Shqipërinë nga Komisioni Evropian për në parlament, për në Këshillin dhe në Parlamentin Evropian. Pra është herë e dytë që jepet një rekomandim pozitiv për Shqipërinë. I pari ndodhi gati strikt një vit më parë, që një hap i rëndësishëm dhe jashtëzakonisht i vlefshëm për Shqipërinë. Në atë kohë u dha, si thua, gati a forfe një lloj në mirëbesim, një lloj rekomandimi, me kushtin për të votuar dhe tre ligjet e famshme. Dhe sot është një ditë shumë e rëndësishme për Shqipërinë. Kemi një rekomandim të dytë të dhënë. Besoj që gjithë publiku duhet ta kujtoj se pse në këtyre dy rekomandimeve. Asgjë më shumë përveç se një zgjedhje të një politike destruktive, të papërgjeshme, të opozitës djeshme qeveria sotme. Ju kujtohet sepse u hum status i radhën e parë, sepse Partia Socialiste dhe Edi Rama insistonte për Vangjelin e Fierit. Ishte një personazh atje, një Vangjel, donte të bëjë kryetari i Këshillit, një histori totalisht province lokale, dhe opozita nguli këmbë për shkak të mandatit të Vangjelit, që besoj sot un po e enfatizoj, por besoj askush sot në Shqipëri nuk e di kush është Vangjeli, as nuk intereson kush është Vangjeli. Vangjeli ishte arsyeja kryesore e hum. Arsyeja e bllokimit të statu, e mos votimit të ligjeve, ishte se Partia Socialiste bojkotoi apo bloku nuk jepte konsensusin për shkak të këtij Vangjelit Fierit. Do të thonë, është saqë sharake, aq edhe tragjike. Fatmirësisht, për shkak të një tolerance, jemi të gjithë dëshmitarë se sa herë ju kërkua bashkëpunimi i opozitës djeshme, sa herë u ftua që të votoheshin ligjet e më radh, por fundimisht për të mos zgjatur historinë, u votuan tre ligjet dhe shpëtuam nga ai kushti i vënë nga Brukseli për votimin e tre ligjeve. Që në esens nuk ishte çështja e tre ligjeve në përmbajtjen teknike të tyre. Ishte çështja e një ushtrimi demokratik politik. Pra, ju kujtohet kur në pamundësi për të votuar tre ligjet, kryeministri Berisha në atë kohë hodhi idenë e daljes në referendum popullor dhe ishim të bindur se në një referendum popullor rreth 90% e popullatës shqiptare do votonin pro tre ligjeve për t'i kaluar për t'i dhënë Shqipërisë statusin kandidat evropian. Në fakt nga Brukseli erdhi një sugjerim tjetër. Tre ligjet nuk duhet ishin demonstrim force, një krau apo shumicë votash, duhet ishte një procedurë demokratike konsensusi politik me opozitën e kohës. Opozita e kohës na e bllokoi, por për fat të mirë arriti ti votoi këto tre ligje. Dhe sot çfarë ka ndodhur? S'ka ndodhur asgjë më shumë, ndër më pak. Duke qenë se të tre ligjet u votuan në legjislaturën e shkuar, qeveria demokratike arriti ti me një super tolerim edhe të natyrës politike, ju dhanë tre, u votuan tre ligjet, sot s'ka asnjë pengesë më formale dhe ne sot na rikonfirmohet statusi kandidat. A mendoni se Parlamenti Evropian do ta votojë prodhën? Nga çfarë dëgjova unë sot komisionerin Fule, statusi rekomandimi pozitiv është dhënë për herë të dytë. Ka ndonë edhe një hapësirë rrethën drejtë të interpretueshme. Pra nuk është një kusht, por është një me dakordsin. Pra kanë, me thënë troç për ta kuptuar, i trëmben një elementi pak problematik. Në rekomandimin është teksuar se do monitorohet, do vazhdojt monitorohet edhe për çështën e statusit Shqipëria në luftën kundra krimit dhe korupcionit. Në fakt ishte është një situatë e re kjo, nuk ka qenë më parë. Me sa duket, dhe këtë mund të them, se është bërë kjo? Ja, po jo them, sepse në basës po them asë sekrete, nuk është sekreti bisedave diplomatike, por ne kemi disa konfirmime nga diplomatë të huaj në vend, se emërimet e para në kupolin e policisë së shtetit nga qeveria re, duket se janë problematike. Shumë emra prej tyre duket se kanë qënë të akuzuar apo kanë qënë të përfshirë në lidhje direkte apo indirekte me ngjarje kriminale, grupe apo individe. Pra ka histori jo të qarta. Emërimi i tyre dhe kaq i vrullshëm dhe goditja e madhe gjatë një e trupës policore, drejtimit policisë shtetit, në këtë mënyrë si po bëhet, duket se ka dhënë shqetësim të faktorin ndërkombëtar dhe sigurisht Shqipëria nuk meriton të penalizohet në rrugën e saj drejt integrimit, por një shenjë kritike i është dhënë edhe qeverisë së re. Duhet kuptuar qartë që
me dhënien e statusit, si thua që vjet kurora dhe në rast se sot ka ndershëm çdo shqiptar, duhet i thot një falinderit madhe, duhet i thot Sali Berishës dhe qeverisjes së Sali Berishës. Sepse marrja e statusit sot, apo kur formalizohet në 10 vjetor, është një kuror e cila meriton në mënyrë të ndershme të vijet në kokën e Sali Berishës, i cili qeverisja e cilit arriti të ketë këtë sukses. Sigurisht qeverisja Rama Edi Rama nga ky moment fillon rrugën e saj. Dhe momenti i dytë mbas dhënies së statusit kandidat do të jetë hapja e negociatave me Bashkimin Evropian. Fakti që nuk u hapën në mënyrë automatike, sepse gjatë dhe jam i bindur në rast se PD-ja do të ishte rikonfirmuar në vazhdimin e qeverisjes, hapja negociatave do të ishte thuajse automatike. Kjo ka qenë vullneti i evropianëve para zgjedhjeve 23 qershorit. Me sa duket me ndryshimet e reja, ka një hezitim për të dhënë menjëherë hapjen e për të liruar menjëherë hapjen e negociatave, i cili është një kapitull jashtëzakonisht i rëndësishëm në rrugën drejt integrimit në BE, sigurisht dhe me kushte dhe me monitorim më të shtuar, por është një kapitull dhe vet hapja në vetvete. Imagjinoni procesin negocimi dhe mbyllje negociatave. Kështu që po të ishte një vazhdimësi e qeverisjes së Partisë Demokratike dhe Berishës, hapja negociatave do kishte ndodhur në mënyrë automatike. Ky ka qenë premtimi i Brukselit para zgjedhjeve. Me ndryshimet e reja duket se ka një hezitim dhe është krejt logjik dhe i kuptueshëm, pa Edi Rama, qeveria, kryeministri Rama pritet filloi pistën e tij. Pista e tij sot Edi Rama nuk mund të mburet më për dhe në fakt nuk mburet dhe në fakt nuk shon entuziazëm, përkundër, duket ndonjëherë gati si sigurt çfarë ka ndodhur. Sot është një tekzuar për shqiptarët, na rikonfirmohet rekomandimi pozitiv për statusin e kandidat. Kjo është merit e qeverisës së Partisë Demokratike dhe kryeministrit Sali Berisha. Këtë nuk e lëviz dot as topi, kjo është historia e Shqipërisë që po shkruhet dhe sot i është vënë një pikë. Rruga e Edi Ramës fillon nga ky moment. I kemi lënë trashëgimi këtë vlerësim pozitiv të Shqipërisë, i kemi lënë trashëgimi statusin kandidat, një hap jashtëzakonisht i rëndësishëm. Sigurisht kryeministri Rama ka punë për të bërë. Hapja negociatave është angazhuese, zhvillimi negociatave gjithashtu, dhe sidomos përmbyllja negociatave që duhet absolutisht të mbyllet brenda 4 mandatit 4 vjeçar të Edi Ramës. Në rast se Zoti Rama do të arritë ta përmbush me sukses këtë fazë, sigurisht ai në fund mandatit do meritojë respektin siç sot duhet çdo shqiptar t'i jap Sali Berishës. Në rast se jo, Edi Rama do marrë përgjegjësinë e mos realizimit të këtij objektivi. Por kjo është loja e Edi Ramës tashmë mbrapa. Ne, Sali Berisha, Partia Demokratike e çoi deri këtu, e kurorzojmë me sukses dhe ky është një sukses i dedikohet më shumë te atij. Dali pak tek akti normativ për shtyrjen e hyrjes në fuqi të ligjit për nëpusjen civil. Po, si gjikoni për këtë? Është një ndërto hapa, është një ndërto hapa shqetësuese me të cilën qeveria e re po apo me këmbë tërës që po e nis këtë vrapin e saj. Si pak më parë po flitnim për çështjen e konsensusit, jo vetëm si një akt formal, por si një procedurë politike demokratike, një ndër kriteret kryesore të Brukselit ju paraqit qeverisë shqiptare dhe për çështjen e hapjes negociatave 5 kushte dhanë, sepse duhet vërtet status ju morë, duke zesh i marë, por hapja negociatave, Brukseli ka vendosur 5 kushte. Kushti më kryesor dhe më i theksuar nga anë Brukselit është konsensusi politik, dialogu politik në vënd. Dialogu politik dhe konsensusi politik shkon në të kundër të demonstrimit të forcës e numrave, të shumicës e kartonave, apo cilët tjera politike. Pra, në esens, qeveria e re po minon që në fillim një ndër kushtet që ka, që është vënë sot nga Brukseli, për fazën tjetër të integrimit, hapjes negociatave. Një nga këto kushte është konsensusi, dialogu politik. Me akti normativ, me këtë provokim ekstrem, të papërgjeshëm, të turpshëm, që qeveria e re po realizon, po minon njërë nga këto kushtet. Po vënë në rezik, jo status, nëse status është i marë për shkak të reformat të Sali Berishës. Po vënë në rezik hapin e negociatave, që është detyrë dhe përgjësie e Edi Ramës. Kështu që këta të regojnë papërgjeshëm që ose vazhdojnë hecin kokëfor në këtë rrugë. Sigurisht rëndësia e një ndër tre ligjet e famshme ishte pikërisht ligji i nëpunësit, statusin nëpunësit civil. U votua me konsensus. Thyrja, dalje një akti normativ. Provokimi këtij konsensusi është një akt i rëndë i paprecedentë në historinë 23 vjeçare të Shqipërisë. Shikoj, ne kemi patur konflikte të ndryshme në Shqipëri. Kemi dalë në rrugë për të zgjidhur, kemi kapur dhe armët për të zgjidhur. Por është herë e parë në historinë tonë politike që thyhet fjala, që thyhet konsensusi kaq hapur në këtë formë. Po e bën Edi Rama me qeverinë e tij. Përveç se një thyerje kodit politikës, moral të marrëdhënies ndërmjet dy njerëzve, po dhe ndërmjet grupeve sociale në vend, po minon një ndër kriteret kryesore që do t'i duhet Shqipërisë ta respektojë në mënyrë permanente në rrugën e saj drejt integrimit të BE. Kështu që është në të gjitha planet një veprim i papërgjeshëm. Përmbajtja teknike e aktit pastaj është
çështje që mund të hajë diskutime, jo, mund ka fare pak rëndësi. Në esencë, me aktin normativ, thyet konsensusi i cili me aq mund u arrit para 23 qershorit. Është një akt i paburr, është pabesi, është pa përgjegjësi politike dhe është absolutisht rrezikon të kthehet një atentat rrugës të integrimit drejt BE të Shqipërisë. Kështu që është në gjitha planet një ngjarje e shëmtuar dhe një ngjarje që po nis me këmbë të mbrapsht. Të shpresojmë të korrigjohet rrugës nga mendjet e përgjegjshme të cilat unë besoj nuk i mungojnë edhe kësaj majorancë. Ministri i Jashtëm grek ka vizituar Shqipërinë dhe ka pasur takime me ministrin homolog shqiptar. Kanë bërë disa deklarata. Kush është komenti juaj lidhur me deklaratat? Sigurisht është një ndër vizitat e rëndësishme në Shqipëri. Ministri i Jashtëm grek dhe zëvendës kryeministri grek, Greqia është një vend aleat, partner i Shqipërisë, fqinj i saj për interesa në lidhje interesa të shumta politike, ekonomike, të rajonale, integrimit e kështu me radhë. Pra, është logjikë që të ishte një vizitë e rëndësishme. Përfshirë dhe problematikat, të cilat nuk mund të fshihen që ekzistojnë në mes marrëdhënieve ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë. Kështu që në të gjitha këto plane do të ishte një vizitë e rëndësishme. Pason ndër vizitën e dy ministrave të tjerë të jashtëm, poshtë shumë vendeve fqinje të interesuara kafshë Shqipërisë, por dhe Shqipëria kafshë tyre, aty turk dhe italian. A kemi një ndryshim të kursit? Këtu duhet politikën e jashtme? Këtu duhet të ndalemi. Unë gjithmonë më shumë dëgjoj që në retorikën e qeveritarëve të ri ndihet fjala kapitull i ri, ridimensionim, fazë re, epokë re. Në politikën e jashtme do të ftuar. Ju keni qenë zëvendës ministër? Unë kam qenë zëvendës ministër, një kam qenë edhe diplomat për më shumë se për rreth gati 5 vjet në Washington. Në politikën e jashtme duhet të jesh i kujdesshëm jo për frazat, por edhe për presjet se ku i vendos. Dhe besoj këto terminologjia populiste që mund të shërbejë për të marrë ca vota këtu në Durrës, në Tiranë, në Sukth apo në Sauk të Tiranës, politikën e jashtme frazat populiste duhen lënë me një anë. Pra në politikën e jashtme është shumë vështirë të flitet për ridimensionim të marrëdhënieve, për kapituj të ri. Po, sot Siria mund të flitet se përpiqet të ridimensionojë marrëdhëniet me SBA-n. Izraeli mund të flitet se përpiqet të ridimensionojë marrëdhëniet me Palestinën. Irani mund të flitet se përpiqet të ridimensionojë marrëdhëniet me SBA-n, por nuk mund të flitet për vende fqinje në marrëdhënie të mira, aleat dhe partnerin e rrugë për ridimensionim e marrëdhënish dhe për kapituj të ri. Pra, kapituj të ri dhe dimensionim e marrëdhënive në diplomaci dhe në politikë jashtme ndodhin në ngjarje dhe evenimente shumë të rëndësishme dhe shumë të thella përgjithsisht në konflikte ndërmjet vendeve. Nuk mund thua është ridimensionim e marrëdhënjet me vende fqinj, me vende aleat, me vende partner, me vende mike të Shqipërisë, kush më shumë, kush më pak në varësi situatave. Por terminologjia kapitulli i ri, ridimensionimi i ri, është terminologji populiste, e cila duket totalisht provinciale dhe naive të përdoret në politikën e jashtme. Dhe jam i bindur nga të gjithë bëjmë qesharak. Akoma dhe më tej vazhdoi këtë terminologji. Në programin, në atë që paraqiten si program Partia Socialiste në parlament, fraza e parë që e hapi gati ishte korrigjimi marrëdhënieve i raporteve euroatlantike të Shqipërisë. Kjo ose është naive ata që kanë shkruar, ose në rast se këta njerëz kanë ndërmend të rikorrigjojnë marrëdhëniet shqiptare me euroatlantizmin, pra me NATO-n, SBA-n, Brukselin, do thotë që marrin përsipër një barrë shumë të madhe. Shqiptarët janë përcaktuar drejt orientimit euroatlantik, antar të NATO-s, mik SBA-n dhe me sy drejt Brukselit. Nuk mund të thuash do rikorrigjojmë marrëdhëniet, sepse kur marrëdhëniet janë të shkëlqyeshme, rikorrigjimi do thotë ti ndryshosh dhe të ndrosh vektorin e sjelljes. Nuk mund të shkosh në New York e thuash do korrigjojmë marrëdhënien me SBA-n, sepse në një marrëdhënie që është në nivelet e saj më të larta, rikorrigjimi do thotë të lëvizësh nivelin apo të drejtosh akset. E njëjta gjë edhe me vizitat e ministrave të jashtëm të vendeve më të afërta tona të rajonit, këtyre tre që folëm. Ka një inflacion tjetër në politikën e jashtme që besoj është ose nga padia, nga naiviteti, nuk do doja të mendoja skemat të tjera apo zhvendosje të orientimeve politike të Shqipërisë në politikën e jashtme. Do të ishin jashtëzakonisht të rrezikshme. Këto nuk mund të ndodhin vetëm me vullnetet politike të një vidit, të një individi, të një partie apo dhe një grupi politik. Shumica shqiptarëve e ka përcaktuar orientimin e politikës së jashtme marrëdhënieve të saj. Pra, inflacioni që ndjen zonë Rama që përdor më shumë ti është kjo që sa herë takon ndonjë lider të huaj apo homolog apo ju thotë ju keni strategjik, partner strategjik njëri, partner strategjik tjetrit. I tha kryeministri turk kam partner strategjik.
I tha ministrit dashëm turk gjithashtu. I tha kryeministrit grek kanë partner strategjik. I thot italianit partner strategjik. I thot rumunit partner strategjik. Tani këdo të takoj ky njerëz nuk mund të thotë jeni partner strategjik. Ne gjithë e kemi miq shumë të afërt Shqipërisë, na kanë ndihmuar, na e ngjendur, kemi marrëdhënie të afërta me dikë më shumë, me dikë më pak, le të shtohen dhe të fuqizohen marrëdhëniet, por Shqipëria ka një partner strategjik. Dhe jo vetëm se e themi ne, jo vetëm se po e themi sot, por këtë e ndajnë kret shqiptarët kudo jetojnë në çdo cep të globit. Ata janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një partner, kur thua strategjik, do të thuash që edhe me sy mbyllur hecet në atë partneritet. Të gjithë të tjerët kanë rëndësinë e tyre. Nuk dua të vij rende i pari, i dyti, i treti, i dhjeti, por të gjithë kanë rëndësinë e tyre, por kur thua strategjik, strategjik këtë parasysh një aks orientimit politikës. Nuk mund të sillesh si Nastradini me kalamajt në baçën e tij që prandon të gjitha karamele, me kë do takoni thua të kam partner strategjik ty, të kam partner strategjik edhe tjetrit. Pra kjo është naive, kjo është sjellje kalamajsh më shumë, tregon papjekurinë e tyre, por tregon edhe papërgjegjshmërinë. Dhe ky është varianti i mirë i ngjarjes, sepse një variant i keq do të ishte një tendencë e qëllim për të zhvendosur orientimin euroatlantik të Shqipërisë drejt një aksi tjetër. Më lejo ta them me këtë se kam thënë në disa media tjera, nuk duhet ta humb në këtë rast, sepse më duket momenti për të vënë projektorët sipër. Ka ndodhur një takim, të cilin unë mua më ka çuditur në New York, nuk ka asgjë të keq pse takohet. Takimi kryeministrit të armëve me ministrin e jashtëm rus Lavrov. Çfarë mua më bëri përshtypja ishte se njoftimi për këtë takim nuk u dha nga Ministria e Jashtme e Shqipërisë, as nga kryeministria. Njoftimi për këtë takim dhe përmbajtja e takimit për herë të parë u bë ditur vetëm nga Ministria e Jashtme ruse. Ministria e Jashtme ruse në njoftim referonte dhe zoti Rama ka premtuar ministrit të jashtëm rus Lavrov favorizimin e bizneseve ruse në Shqipëri. Nuk ka asgjë të keq edhe në këtë drejtim. Pikpyetja e parë është pse ky takim përpiqet nga Rama u përpoq në momentin e parë, se pastaj kur grupi publik e nxorën edhe këta tanët, por në momentin e parë pati një përpjekje për të mos e bërë publike. E para, e dyta, duhet bëj publike cilët janë bizneset e ruse që zoti Rama ka premtuar Lavrovit të favorizojnë në Shqipëri, sepse këtu duhet ndalen. Jo çdo biznes rus duhet paraqyquar, dhe jam dakord këtë pikë, por jo dyert e hapura ka shit çdo biznesi të qartë të paqartë që mund të vinë në Shqipëri. Pra, në rast se këto që thash më parë janë gabime naive, pa dije, mos eksperiencë, edhe mund të kalojnë. Por në rast se ka një vullnet strategjik që të zhvendoset Shqipëria, apo të paktën të vihet Shqipëria në pozicion neutral, ka shit dy fuqive të mëdha, lindjes apo perëndimit, këtu duhet ndalur. Kjo është e rrezikshme. Zoti Rama nuk ka mandatin, sado vota të ketë parlament, edhe sado mund të shtohen duke shitur e bler, ndodhin këto në Shqipëri, por nuk ka mandatin që të zhvendos aksin e politikës jashtme të Shqipërisë, e cila është e përcaktuar nga vullneti shqiptarëve, nga gjithë shqiptarët trevat, nga faktori shqiptar në botë ku është ai të kashije Shtetet Bashkuara, Washingtonit dhe Brukselit. Çdo devijim në këtë drejtim është fatal, është i papërgjeshëm dhe nuk do lejohet dhe nuk mund të lejohet. Zotë, do ndalim në një zhvillim tjetër. Zoti Rama ka kërkuar deputetëve të PS-s që të dalin jashtë dhe të sjellin investimet huaj në Shqipëri. Si e shihni këtë gjë? Unë dëgjova këtë në sinqerisht edhe u kënaqja ndër momentet e duan momentet e tilla kur je në opozicion të mosh të relaksojnë. Dhe është ide shumë e mirë e Zotit Rama, por do doja t'i sugjeroja dhe shpresoj të dëgjoj që krahasimisht me nxjerrjen e deputetëve të tij për dalje jashtë dhe për të marrë investimet huaj, do t'i doja të hapte edhe disa kurse për mësime gjuhëve deputetëve të ti, gjuhëve të huaja, apo sepse ty brenda ka njerëz me deficite të mëdhaja të formimit kulturor, po arsimor, kështu që besoj që është qesharake, është një batutë e bukur domethënë e Ramës, por tash s'dua të bëj emra, por nuk imagjinoj dot disa nga deputetët ose një pjesë mirë deputetëve të majorancës sotme duke dalë dhe negociuar në botë për të sjellë investime të huaja. Apo në një sektor lik diku dhe mund të imagjinoj ta bëjnë apo të fitojnë një përqindje këtu apo atje me afero në biznese të ndryshme, këtë mbase janë zot. Por që investime dhe biznese serioze duhet jetë shumë ndryshe formati, njerëzit që lobojnë, njohin interesat, bashkërendojnë interesat, duhet të kenë dimension kredite, nuk e shoh këtë në shumicën e deputetëve të Parlamentit të Shqipërisë pa popull, sidomos çka majorancë. Shohim pak atë që quhet opozita e sotme, ose na mendoni që është niveli i dur? Unë besoj po, opozita e sotme sigurisht, Partia Demokratike që është boshti dhe pjesa kryesore e opozitës sotme, sigurisht ka dalë nga një palëzgjedhje, këtë unë nuk mund ta mohojmë, një palëzgjedhje të cilat nuk ishin të lehta për tu gëlltitur në kuptimin
e thellësisë së humbjes, sepse rotacioni politik nuk do të kishte në një dram të madh në një vend. Biles, madje është forma e shëndetshme e demokracisë. Këtu nuk ka gjë të keqe. Por thellësia e diferencës së rezultatit ishte një situatë e cila lë vend për të mos e gëlltitur dot kollaj. E para sepse besojmë ende besojmë, megjithse duke thënë të parën nga të gjithë profesorët e opozitës, nga ish kryetari i saj Zoti Berisha, nga kryetari aktual Zoti Basha, rezultatet e gjeteve u pranua me fisnikëri dhe dinjitet, u pranua pa krijuar asnjë lloj tensioni dhe komplikimi politik në vend. Por kjo nuk më mohoi të themi të vërtetën se kemi perceptime dhe provat shumëta se në Shqipëri këtë radhë u shtrua një proces i cili ishte i paprecedentë dhe i paparë në njëherë në këtë vend, shitblerja masive e votës. Ky fakt u përforcua shumë edhe në, po të shikoni raportin e fundit, përfundimtar të OSBE Udirit mbi zgjedhjet, përmendet dhe është pasqyruar edhe aty ky fenomen. Pra, unë besoj që diferenca jo ndryshimi i pushteteve, por diferenca jo e ndershme e votave, e cila erdi si pasoj mund gjykoj më së shumti e këtyre operacioneve shitblerje, la një shije të hidhur. Sigurisht, Partia Demokratike ka pranuar rezultatin dhe verdiktin e qytetarëve shqiptarë, duke respektuar atë. Në basë e shërasti temi sot një ndër vlerësimet që mori Shqipëria dhe kjo sigurisht i shkon Partisë Demokratike dhe qeverisë e saj, ishte dhe organizimi i zgjedhjeve ndër më të mirat, ose jo ndër më të mirat, por më të mirat e ndodhura në këtë vend. Dhe duhet keni parasysh dhe qytetarët duhet kuptojnë se këto zgjedhje përpiqen jashtëzakonisht të sabotohen nga opozita e djeshme. U bojkotua Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, u përdor çdo lloj mekanizmi për ta bllokuar, e vështirësuar dhe për ta paraqyquar procesin. Në fakt gjëra ndodhin, askush nuk ndërhyri, askush nuk preku votat e opozitës, madje që qeveria e Sali Berishës dhe infrastruktura e Sali Berishës edhe ajo e politizuar siç akuzonin, që garantoi zgjedhjet, garantoi kalim normal të pushtetit, edhe kur ishte me forma jo krejt ortodokse apo korrekte. Pra, Partia Demokratike ka pranuar rezultatin dhe verdiktin e njerëzve. Partia Demokratike ka respektin për çdo lloj vote të hedhur kundra saj, dhe të atyre që besonin te Partia Socialiste, dhe atyre që ishin lodhur dhe kishin kritika për Partinë Demokratike, dhe atyre që mbase për një çap buk shitën votën e tyre. Nuk kemi absolutisht, domthonë kemi pranuar këtë gjë në fund, kjo është Shqipëria jonë. Por vetëm nga ky moment Partia Demokratike ka një mision të ri, misionin e përfaqësimit moral të shumicës shqiptarëve. Sot ne jemi partia që përfaqësojmë vetëm ata njerëz që na votuan dhe na besuan se të qeshor, por dhe atyre njerëzve që votuan kundra nesh, duke besuar se projekti i Tiranës ishte projekt më i mirë për Shqipërinë. Ne sot mbrojmë interesat e atyre njerëzve, sepse ata njerëz besuan, në një pjesë të tyre besuan në premtimet që dha Zoti Rama. Premtoi heqjen e 95% të taksave, dhe këta njerëz sot presin nga Rama të ndodhë kjo gjë. Premtoi legalizimet falas, dhe sot Zoti Rama njerëzit presin të ndodhë kjo gjë. Premtoi shëndetësi falas dhe eficiente, dhe sot njerëzit kanë drejt të presin nga kjo gjë. Që premtoi njerëzit, se ka premtuar përveç hënës edhe qiellit, nuk premtoi tjerë të premtoi. Pra, njerëzit që besuan tek premtimet e Tiranës sot kanë të drejtë të mbrohen. Dhe ata që votuan kundër Partisë Demokratike, sot ata pavarësisht se nuk e pohojnë, por e dinë dhe do ta dinë shumë mirë brenda tyre se sot PD-ja është në mbrojtjen e tyre. Edhe pse ata mund të kenë kritikat e tyre, shumë për të cilave pse jo, nuk kemi frikë të t'i pranojmë dhe t'i analizojmë të vetja. Pra PD-ja është në këtë gjendje politike psikologjike do të them. Brenda saj sigurisht kanë ndodhur dhe po ndodhin procese shumë vibrante. Kemi një ngjarje madhore politike në Partinë Demokratike, por besoj se pa përgjithësi në Shqipëri, zgjedhja e kryetarit të Partisë Demokratike me procesin një antar një vot. Kemi një kryetar, në fakt ishte kontestuar, goxha se. Në fakt, unë nuk besoj se ishte kontestuar, kishte pretendime të palëve, por dhe pretendimi i palës ka shi ishin zotë Oldashi, Patosi, dhe më thënë që folën... Kashi, Oldashi dhe Patosi kanë bërë dy komendit ndryshme, unë besoj, dhe më lejo të vlerësoj komendin e zotë Oldashi, duke dhe vlerësuar kontributin e cilësinë e ti politike, por shumë i ndryshme nga pretendimi i Astrid Patosi, i cilit nuk e kuptoj me gjithë arsyet e mundshme, me që po e hapni dhe plasim se imi, me gjithë arsyet e mundshme, politike të ti apo logike të ti, nuk e kuptoj motivimin që nën kryetari partisi që Astrid Patosi të përton të 2 metra po shti dhe të vëton të merte pjesë në proces partisi vetë. Shqy që besoj që këte pozicioni ime dhe komendit Zotit Patosi ndjej një pare gjykim. Te komendit e Sokol Oldashit, absolutisht, janë kretë normale të një rivali dhe është një provë sepse gara në PD ishte vërtet, sigurisht mund këtë patur pare gullësira të natyres kretë periferike,
një emër aty apo një emër këtu, krejt normale një proces i ri që ndodhte për të parë masivisht në vend, por në esencë edhe vetë sjellja, edhe vetë gjendja postzgjedhore tregoi se gara ishte e vërtetë dhe ndodhte për të parë në Shqipëri. Sot Partia Demokratike ka një kryetar të ri, duhet thënë është një nga rastet më të kuotuara dhe më të vlerësuara të leadershipit të ri në Ballkan dhe në Evropën e Perëndimore, këtë po ja them si një diplomat që kam dëgjuar gjatë dhe kam punuar gjatë në kancelarinë më të rëndësishme politike dhe diplomatike të globit, në Washington dhe vende të tjera, dhe Lulzim Basha është një produkt modern i politikanëve të ri në Ballkan dhe në Evropën e Perëndimore. Njëri i arsimuar jashtë, i arsim solid, me energji, eficient në detyrat që ka marrë. Sot PD-ja ka fatin të ketë një kapacitet të tillë në drejtimin e saj dhe në kryet e saj. Një lider modern, pra një prerje moderne është një Shqipëri moderne. Ky është Lulzim Basha sot. Sigurisht sfida e tij është shumë e madhe. Sfida e tij është e madhe sepse gjendja politike është kjo që është. Partia Demokratike është në një proces të thellë analize, në një proces të thellë vetë korrigjimi, dhe sigurisht kur kemi kurajon të pohojmë gabimet dhe të vëjmë kishtin gabimet tona para publikut, imagjinoni se po aq kuraj do të kemi edhe të gjithë ringrihet me një ekip të ri politik, po ku sigurisht ka vend për të gjithë, për kontributet, për njerëzit që kanë kontribuar, për cilësitë e tyre, për eksperiencën e tyre, por dhe me fuqinë për të gjetur një gjenerator të re, një imazh të ri me energji dhe me vizionin për të sjellë Partinë Demokratike në pushtet. Jo si interes i një grupi njerëzish, por si një interes i vendit. Shqiptarët shpejt do të kuptojnë se vendi dhe Shqipëria zhvillohet sa herë që në qeverisjen e tij ka mbritur Partia Demokratike. Sepse ka qenë ajo forcë që ka gjetur forcën të rikorrigjojë veten dhe të jap vizion e perspektiva të mëdha për vendin. Pra interesi i ngritjes PD-s, i shfaqjes PD-s me një format të ndryshëm është interesi i Shqipërisë. A ka figura të mjaftueshme PD për të rimbritur? Duke gjikuar për bërën aktuale. Jo të mjaftueshme, por ju do të shikoni në proceset e shpejta që besoj do të fillojnë të ndodhin në zgjedhjet brendshme të partisë, do të shikoni gara dhe rivalitete shumë konstruktive ndërmjet figura personaliteteve, pra do të thoja ka në boll, ka boll, ka në bollëk figura. Jo, ka kritika shumë lidhje me përbërjen e deputetëve. Partia Demokratike mund të ketë patur, pra qeverisja e saj apo si ka funksionuar partia gjatë pushtetit, ka kritika dhe një pjesë të tyre unë si pjesë dhe shkurtër qeverisjes, por si një pjesë aktive e Partisë Demokratike i pranojmë dhe mendoj dhe janë bëj pjesë e njerëzit që mendoj që ne duhet ndalim dhe të shohim pas një lloj kompleksi. Por Partia Demokratike ka energjitë të reja, të vjetra, me eksperiencë, vizionet të reja, njerës të ri, të cilët do t'i shikoni shumë shpejt, do t'vje në eficiencë të plot, do t'jetë pjesë një gare brënda Partisë Demokratike, dhe kjo është një proces i pa precedent në Shqipëri, ndodhë për herë të parë në mënyrë reale 23 vjetë politikë në Shqipëri, dhe kjo është një ngjarje madhe dhe për PD-n, por dhe për politikën shqiptare. Sepse përcakton një standard, çdo parti tjetër, çdo ngjarje tjetër e ngjashme, nuk do të mundet i dalë dot këtij precedenti, që sot PD-ja po e realizon. Situata është kjo që unë ju thash, është një analizë brenda partisë, do të fillojë shumë shpejt dhe fazat e përzgjedhjes apo e zgjedhjeve, që unë besoj do të vazhdojnë në ritmin e zgjedhjeve sekretarit, janë tarë një votë është një formulë mirë e cila dha një vitalizim të partisë. Sigurisht një garë ka të pakënaqur, ka të kënaqur, çështja është i timit pakënaqur apo të kënaqur në gjëra principale. Sigurisht dikush do fitojë, dikush do humbi, kjo nuk do të thotë se ky është moment ndarje, ky është moment ribashkimit, vetëvlerësimi, rivënë në punë energjive tona dhe do të shkohet më tej. Kështu që absolutisht jemi krenar për këtë fazë që ndodh dhe mendoj që është momenti i saj. Fol për një betejë të ardhshme, domethënë brenda PD-s. Sigurisht do të ketë betejë. Për të shohim ndonjë betejë. Unë nuk e kam edhe më herët, domethënë nuk jam fshehur ndonjëherë ambicjet e mia realiste në politikë, jam përpjekur gjithmonë të jem të bëj një raport me veten, me që më pyet personalisht. Të bëj një raport të mirë me veten, të asaj çfarë duam, me asaj çfarë kam mundësi të jap. Përpiqem të jem i balancuar në këtë aks. Dhe sigurisht nuk mund të fshej ambicet e mia apo dëshirën time për të qenë pjesë e angazhuar në Partinë Demokratike. Pastaj përputhja në gjykatë i madh ndërmjet dëshirës time dhe vlerësimit të tjerëve do të jetë vota e demokratëve, e strukturave të saj, e antarësisë Partisë Demokratike. Dhe sigurisht unë si gjithë tjerë do të kam respektin dhe vlerësimin maksimal për këtë votë, sepse besoj që do të jetë kandarimi më ndërmjet ambicës personale të njeriu dhe asaj se çfarë grupi ndjen se ti je vlefshëm për të dhënë. Kështu që jam i dorëzuar karshivullnetit të çdo demokrati në vlerësimin e çdo dëshire, ambicie apo pse jo
pozicioni e timin që mund të kërkoj. Kështu që është gjitha për të parë në muaj që do vjen. Mishë, qëndrem tek ajo që quhet merkatë e deputetëve. A pritet lëvizje të tjera drejt mazhorancës? Nuk e di si po shkon. Nuk e di si po shkon merkato, ja. Di që ka kërkesë dhe ku ka kërkesë ka dhe ofertë. Kam dëgjuar shifra për atë që ka ndodhur, kam dëgjuar se janë shifra që besoj janë të ulta, duhet të rritet pazari, sepse këta kanë fjalën për zotin Duzha, domethënë se kalon. Po edhe për atë personazhin, emrin s'm ka bënë në rëndësi. Por duhet të them këtyre që janë në këtë tregun edhe e them sinqerisht nuk e them për të bërë ironi apo batutë. Këta që paguajnë nuk i kanë paratë të tyre, kështu që këtyre që duan të shiten, t'u angren pazarin, t'u bëjnë pazare të forta sepse këta që blejnë nuk i kanë paratë të tyre. Kështu që mos shiten lirë, shiten shtrendet, paktën ja vlen bara qira. Partia Demokratike nuk ka dhe ne s'kemi ndërmend të mbahemi dhe të angazhohemi te betejë e dhënjes të atyre njerëzve të cilësitë të cilat nuk i kanë, secili e ka për veten e tij. Betejë ajo nuk është betejë shifrave në parlament, sepse nuk na intereson ajo. Betejë ajo është betejë morale me shqiptarët, me votuesit. Sigurisht betejë në parlament, parlamenti është një mundësi e mirë për të shprehur qendrimet, opsionet, alternativat tona, besojmë këtë e kemi bërë dhe do vazhdojë të bëhet, por betejë kryesore është opozitarizmi me qytetarët në derën e çdo shqiptari. E riteksoj edhe atyre që na kanë votuar kundra, do të na shikojnë në dyert e tyre, do të kërkojmë ndjesë për gabimet tona, patjetër, do të kërkojmë sugjerime pse nuk ku nuk i kemi bindur apo çfarë mund të korrigjojmë. Do dëgjojmë dhe do të korrigjojmë veten duke u bazuar tek mendimi i qytetarëve. Në këtë plan betejë merkatorëve të parlamentit na intereson pak ose as pak. Është vetëm si një telenovelë e cila fatkeqësisht ndodh, por që e shikojmë po me atë indiferencë që çdo zonjë mirë në shtëpi masi bën drekën shikon telenovela televizor. Dhe shëllaku, unë falenderoj që ishe pjesë e emisionit të mështërim për sot. Ju falenderoj dhe unë juve dhe shkënaqësi për herë të mirë. Të ndërruar të shikues, ky ishte Këmbërshtrim për sot, ishim me zotin Kreshnik Shollaku, ish zëvendës ministri i jashtëm. Bashkë mirëpafshim emisione të tjera.